kam bërë një ceremoni dasme, dhe pse jo në një ardhme të afërt, do doja të bëja diçka ndoshta simbolike. Kam dashur Alketa ta mbaj gjithmonë private këtë pjesën e familjes, e bashortit, duke qenë se kam dhe një bashort i cili nuk është në, pra nuk është VIP, nuk është person që i përket botës showbizit, kam dashur të jem pak më diskrete, po e kam pranuar që jam martuar dhe tani jam shumë e lumtur, shumë e qef. Bukur, sa vite u bë që është martuar Greta Koçi? Rreth 4 vite. Shqiptar apo jo? Patjetër.